Pero profundamente. Jemi sot këtu për të komunikuar veprimtarinë e timore për zbardhjen e ngjarjes së rënë kriminale të ndodhur në qarkun e veshit. Ashtu siç ju kemi bërë me dije, në Shëngjin, në datë 19/4/2023, rreth orës 13:25, në ambientin e lokal Koran, është zhvrarë me armë zjarri shtetësi Ardian Nikulaj, 51 vjeç, lidhur me banuar të Shëngjin Vlesh. Me njëherë pas ngjarjes së ndodhur, u ngrit një grup i posaçëm hetimor, i përbërë nga strukturat vendore dhe qendrore të policisë shtetit. Në ndërtimin e prokurisë pranë gjykatës rrethit gjyqësor Vlesh, me qëllim dokumentimin dhe zbardhjen e autorisë dhe kryer së veprime procedurale për dokumentimin në plot ligjor të ngjarjes. Policia e shtetit e vlerëson maksimalisht të ngjarjen. Për zbardhjen e secilit grupi hetimor ka kthyer, vlerësuar dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale një sër prova të vlefshme që shërbejnë për dokumentimin e ngjarjes. Gjatë kryer së vendit ngjarjes, u gjetën dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Gjoja armë zjarri model 54 kalibri 7.62 mm. Një prejë model 54 e të njëjtit kalibër 7.62, letër njoftimi, celulari makër së iPhone, si dhe disa prova të tjera biologjike dhe filmike. Njëkohësisht grupi hetimor ka vijuar me veprime të shpejta procedurale, si marrë deklarime, qyre dhe sekuestrime të pave filmike, në vendin e ngjarjes, kryer kthyerjes se interararit të përshkruar nga autorët e dëshuar që lidhen me kohën dhe vendin e para dhe pas kryer së ngjarjes së rënë kriminal. Si rezultat i hetimeve janë dokumentuar veprimet e autorëve të dëshuar, nga momenti organizimit deri në momentin e vrasjes 51 vjeçarit Ardian Nikulaj, si dhe e gjithë dinamika dhe itinerari përshkuar nga ekzekutori dhe të gjithë shtetësit e tjerë të përfshirë si organizator dhe bashkëpunëtor në kryerjen e kësaj ngjarje për rënë kriminal. Nga veprimet procedurale të kryera për këtë ngjarje janë siguruar prova shkencore biologjike të pakundërshtueshme që i përkasin autorëve të kësaj ngjarje të rënë. Nga veprimet procedurale të kryera për ngjarjen janë siguruar veprimet për sa i përket automjetit të përdorur për kryerjen e krimit nga autorët e dëshuar, është dokumentuar përdorimi i tyre nga personat e dëshuar për një periudhë kohore të gjatë për realizimin e vrasjes. Në përfundim të këtyre veprimeve paraprake, nga provat shkencore të siguruara, deklarimet dhe sekuestrimet e cilësisë së provave materiale, të siguruara nga prokuroria pranë gjykatës shkallës së parë Vlesh dhe gjykata e shkallës së parë Vlesh, janë caktuar masat e sigurisë për gjashtë shtetës të cilët si autor të dëshuar të vrasjes shtetësit 51 vjeçar Ardian Nikulaj. Dhe konkretisht, shtetësi EH me shtetësi shqiptare dhe britanike, shtetësi RRS shtetës portugez, shtetësi HJS shtetës britanike, shtetësi HB shtetës britanike, shtetasi FM shtetas britanik, shtetasi SPH shtetas britanik. Grupi hetimor vjen punën hetimore dhe procedurale për dokumentimin e plot të organizimit dhe financimit për ekzekutimin kriminal të shtetasit Ardian Nikulaj. Gjithashtu grupi hetimor po bashkëpunon me partnerët dhe strukturat bizbatuese ndërkombëtare për kapjen e autorëve të kësaj ngjarje të rënë kriminale, të cilët janë larguar nga territori i Republikës së Shqipërisë pas kryerjes së krimit. Mbi bazën e materialeve të referuara nga shërbimet e policisë gjyqësore dhe drejtorisë vendore të policisë Vlesh, prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë Vlesh ka regjistruar procedimin penal 205 të vitit 2023 për veprën penale vrasje për motive gjakmarrje e kryer në formën e grupit strukturuar kriminal, kryerjen e veprave penale nga organizatat kriminale dhe grupi strukturuar kriminal, dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi të armëve, armësh përfshirëse dhe municioneve të pufarave. Me lejoni që në cilësinë e drejtorit të përgjithshëm të policisë shtetit, e ndjej detyrimin dhe nevojën të sqaroj opinionin publik
dhe juve të nderuar gazetarë. Në lidhje me reagimin dhe angazhimin e strukturave të policisë shtetit, jo vetëm në rastet e ngjarjeve kriminale, por në tërësinë e punës tyre, se pavarësisht opinioneve dhe deklaratave mediatike, ju siguroj juve dhe qytetarët se policia e shtetit ka reaguar dhe është angazhuar maksimalisht dhe vijon me angazhim maksimal për parandalimin e ngjarjeve kriminale. Ndjekën me grupet posaçme e timore me qëllim të varet e ngjarjeve ndodhur për krijimin e një ambienti sa më të sigurt për qytetarët vendas dhe të huaj që vizitojnë vendin tonë. Policia e shtetit flet me prova për ngjarje të caktuara dhe me rezultate që të strukturat e saj arrin në punën e përditshme, jo vetëm me opinionin. Në këtë kuadër, kërkoj rritjen e ndërgjegjësimit dhe të bashkëpunimit të qytetarëve, rritjen edhe më shumë të besimit të tyre të policisë shtetit, me qëllim që të raportojnë në kohë për çdo paligjshmëri, me të cilën përballen, pasi denoncimin në kohë i jep mundësi policisë të veprojë më njëherë dhe drejt objektivit. Njëkohësisht, duhet të siguroj qytetarët se asnjë nga drejtuesit e policisë shtetit nuk është implikuar në veprimtari që bie në desh me ligjin dhe me detyrën. Punojësit e policisë janë në krye të detyrës me përgjegjësi ligjore dhe morale përballë qytetarëve për të përmbushur sa më mirë këtë mision të shtetit dhe shërbim të tyre. Të nderuar qytetarë, na besoni dhe bashkëpunoni edhe më shumë me ne dhe pa diskutim që do të kemi parametra më të mirë të rendit dhe sigurisë, si dhe një shërbim edhe më të cilësor nga jush. Ju faleminderit. Ju lutem jeni të tjerë për të bërë pyetje, po vetëm respektoni njëri tjetrin dhe pyetjet një nga një. Në përcaktuar se të cilin janë personat të cilët janë shpallur në ndërtim të ekzekutorit, që është ai me shtetësi tuaj apo është shqiptar me shtetësi britanike. Në pyetje tjetër, a është arritur të sekuestrohet ndonjë nga prova materialet e përdorura, qoftë mjetet në ngjarjen e kriminale të kombat apo edhe arma e tjera. Në kuadër të veprimeve timore të kryera, grupi e timor, oficerët e policisë gjyqësore, jemi 100% të bindur në lidhje me përcaktimin e ekzekutorit, i cili është shtetas portugez, për cilën sigurohen të gjitha provat shkencore të pakundërshtueshme në lidhje me autorsinë. Për sa i përket pjesës dytë, në lidhje me sigurimin e provave, ju garantojmë që kemi siguruar prova të plota që dokumentojnë plotësisht autorsinë, rolet e personat përfshirë si autor ndeshur, dhe tashmë ne jemi në një fazë të dytë të operacionit në terren me partnerët për kapjet të tyre. Ju siguroj që me të njëjtin impenjim, për cilën kemi punuar për zbardhjen e kësaj ngjarje, jemi në të njëjtën fazë të impenjimit maksimal dhe dokumentimit të ngjarjes që lidhen me Top Channel. Sa i takon ngjarjes të fortë me ngjarjen? Ngjarja do të ndodhë në vend të drejtuar të investigimit. Ka pasur ditë patrulla policie që mund të kemi bërë të mundur po themi identifikimin me atentatorët, se është një kohë në korale që karakteristikat e personit që ka kryer rastin dhe e dyta se ka qenë autori rezulton në Shqipëri apo jashtë. Sa i përket ndodhjes së ngjarjes dhe marrjes njoftimit nga policia, edhe në deklaratën time kam bërë një njoftim që kërkojmë njoftim në kohë për çdo lloj paligjshmërie që ndodh në territor dhe jo më për ngjarje kriminale. Kemi qenë në kohë reale në momentin e marrjes së njoftimit dhe të reagimit. Dhe do të thoja që është puna për kushtimi, profesionalizmi i gjithë trupës policore në të gjitha nivelet, në nivelin zbatos dhe në nivelin e mesën drejtues dhe grupit të timor që ka bërë të mundur zbardhjen e kësaj ngjarje. Dhe në këtë ngjarje kemi një angazhim jo vetëm të një drejtorie, por të shumë drejtorive dhe strukturave të angazhuara. Shtetas Anglias,
shumë i saj krim ka pas në i konflikt viktima në të persona apo është një gjarë e porosit? Ju bërë atë qarë klasifikimin dhe lirë dhe masave të sigurit që ka të bërë me vrasje me paramendim për qështë e tje parë. Ju deklarova që përsa i përket autorë, autorët me njërë pas kryes krimit kanë ndodhur jashtë, kanë dalë jashtë teritorit të Republikës së Shqipërisë. Rezultojnë e marrë të detorë të kryetojnë në kasës të pakjes, apo në kanë të vidit e kësikje me të starë tjerë të pakjes, që pak për autorë të kryetës e kryetës. Nga jetimet e kryetën e grupi e timuar, konkludojmë që jemi para një organizimi lidhur në kuadrin e një grupi strukturuar kriminal, pasi kemi të bëjmë me shtetas totalisht huaj, cilë të hyjnë në kuadrin e vizitorëve të territorit të Republikës së Shqipërisë, dhe tashmë i qëndrojmë parimit për të cilën kemi deklaruar më parë që krimi nuk një kufi, çështja e aktiviteteve kriminale brenda dhe jashtë Shqipërisë, ndërtohet sa me shtetas shqiptar në vendet e tij, ashtu si edhe në territorin shqiptar tashmë, dhe ky nuk është rasti i parë, që shtetas huaj kryen krimin në Shqipëri për llogari të tjera. Do t'ju lutem që disa çështje që përbëjnë sekret në timor, do t'uaj që t'ja lejmë grupit në timor. Nga kryeve prime e timore, ne kemi përcaktuar korën e gjyres, organizimin, momentin e daljes dhe gjithë shka tjetë që ka të bëjmë intervjistimin e shtetet dhe që ka njërën teritorin shqiptar. Pra nda e jemi të sigur në gjithë shka për ju transmitojmë në këtë konferencë për shtetë. Identifikimin e shtetas për të duaj dhe i bërë autoritetet për kaca se konkretisht për dalim dhe atlim nuk e kujtorur atë ka identitetit të të fishtë. Jemi në bashkëpunim të ngushtë me partnerët tanë në kuadrin edhe grupeve hetimore të përbashkëta dhe mendojmë që jemi në gjeneritetet e sakta të gjithë se cilit për tyre të implikuar të gjerë. Kemi përsaktuar dhe marrë masat parandaluse për sa i përket problematikat që ngrihen. Ka ndonjë lutje kriminale të mbështetshme në vendet e tyre të origjinës, personat e shpallur në krim? Ju lutem çështjet e timore rezervohemi që të ndajmë. Jemi në vazhdim të hetimeve të thellura, për të cilën ju sigurojmë që gjithçka do të sqarohet në gjithë dhe do të kemi një komunikim më dhonjë. Përsa i përket vrasjes së 18 vjeçarit, po t'ju themi që hetimet janë drejt përfundimi dhe gjithçka është sqaruar në lidhje me mekanizmin. Edhe personi i cili ju atribuoni si person i shpallur në kërkim, shumë shpejt ai do të vijë para organet drejtësisë për dhënë shpjegimet e tyre në lidhje me rolin të saj për këtë ngjarjes. A ka persona të shqyrtuar nga fisi falaj? Janë çështje hetimore të cilët i mbetën grupi hetimor. Kemi një grup të posaçëm e timorë që përpunon në lidhe me zbardhjen në asaj ngjarje.
ju deklarova që ne do të flasim mbi fakte dhe prova. Ne jemi në rrugën e mbarë të dokumentimit dhe të asaj ngjarje. Ne do të pranojmë kohën në momentin e tij.